Uranko Streci është një dëshmitar i rallë i periudhës së errët të komunizmit në Shqipëri. Ai përjetoi që në fëmirinë e errshme burgosin e Tatit, të cilin e quan në burgun e Burelit. Ishte viti 1946. Prej atëherë, fëmijë 6-7 vjeç, ai do të përjetonte privimet më të tmerrshme që mund të përjetojë një imitur, si urinë ekstreme, privimet e shumta në shkollë, gjendjen e rëndë emocionale, psikologjike në familje, me Tatin në burg, derisa në kulmin e rinis, do ta merrnin edhe atë vet e do ta izolonin po në burgun e Burelit për 20 vite. Në të njëjtin burg pra, ku i kishin mbajtur Tatin kur ai qe fëmijë. Dëshmitë e tij janë të një rëndësie të veçantë, pasi ai sjell ngjarje të ralla nga qelitë e burgut të Burelit, fal kujtesës brillante që gëzon dhe sot. Por edhe sepse në rrëfimit e tij mbi zotron një stil detajist. Ardhja e komunizmit në nëndorë 44 në Shqipëri ishte një katastrofë për gjithat dhe unë tonë, gjithë Shqipërinë. Po për disa familje, ku hynë edhe familje ime, ka qenë me pasojat të tmerrshme. Me pasoja të rënda, edhe me vuajtje të mëdha për vite me radhë. Uranko Streci e ka të fiksuar në memorin e tij për ballin e parë me atë që quaj komunizëm. Ishte rreth 5 vjeç. Fiksoi një imazh që do ta shoqëronte për gjysmë shekulli. Unë kam vajtur në Murgjeshat në Korçë, në Mitropolia. Ishin dy vajza, se ashtu quheshin, dreja ishin, Murgjesha, ishin italiane, edhe njëra që gjermane, si shtoshin. Unë do të jam që në ja 5 vjeç në atë kohë. Ato dini Shqipë shumë mirë, edhe na trajtonin neve shumë mirë, si të vegjër kishim. Mirë po aty, ato në, përveç këngëve të lodrëve të, ato në mësuan dhe alfabetin, gramat kapitale, pra unë mësova që aty gramat kapitale të alfabetit Shqipë. Kështu që duke e ditur të alfabet, unë në ca gjera që më 5 vjetë që mund t'i lëzonje kër ishe me të gërma. Edhe më kujtojtë se mund t'jetë interes për juve. Në shpinë tonë, në Korçë, në Mitropolia, aty vinin në ato, ti themi, dengje apo pako, të lidhra me spango, me trakte të ballit kombëtar, se babaj ka qenë me ballin. Edhe babaj që si, ti themi, si interesua që të vinin djelmoshat e balit, ti menin ato. Pra rinin disa ora të denjë aty me të trakte, lidro me spangoj, ma me si të shi. Edhe në një rast, në jo të rëndësi, të them, që të tërgoj dhe, si themi, konceptin tim të parë, apo idejnë e parë që formova unë si fëmi me imash, se i fëmija imash më nëmën, se përmbajt jes di, aty në një nato ishte një karikaturë, e një personi të ndërkryer, që neve me drejti themi përbindësh, sa shu që, me një gojë të qaplyer, me një pishtar në dorë, duke kaluar mbi kufoma njerëzish, edhe në tërë trupin e tia, në gjatësin e trupit ishe shkruar me gjema kapitale komunizmi. Korça ishte përfshirë për një valit e egër raprezaljesh, kudo në qytet, dëgjoj për arestime në familjet më me emër. Si një dëshmitar i kohës, edhe pse fëmijë, Uranko Streci kujton se shpesh dëgjonte për këto arrestime të bushme që kishin të razuar qytetin, derisa një ditë mbritën edhe në shtëpinë e Kostreceve. Më dy se gjashtë arrestuan dhe baba. Ajo që e pasaj që u bëdhe me rendi gjendja, sepse na i mua gjithë plashat e shpisë, le baba që u arrestuan, në betë mudhët, ishim unë dhe vlajë dhogër, e nëna e shkretë, që si e stërvitur, se si shponua në njerë, por në muar të gjitha plashat e shpise, në mbetë me gjishë në gojë, s'kishim me si të hanim buk të nesërmen. Dhe u detyruan pasaj mamaja që ishte në Qavzezi, në Kolonja, se babane kam në prometi, aty që gjyshja në nëna, që ajo akoma e që ishte një mulli, i cili akoma s'je konfiskuar, se tira të umuar të gjitha, pa i mulli për që dujmë betë dhe një tre vjetë. Me pjestarë tjerë, edhe ne vajtëm atje për dërman, për të mos dekur, urije. Edhe aty meri në një qese, i thonë Zhak atje në Kolonjë, në një Zhak me mjellë,
Herë u jem edhe i përzier, herë grur, herë misër, herë thekër, që në mbajti shpirtin ja 3 vjetë. Mirë po, 28-ën, po në fundi, apo 29-ën, ata dhe mullinës, do të meni, po e lana a që së muar vesh, e muar dhe atë. Edhe mbetëm si peshku po u i fare. Fëmiria, si që mund të imaginohet, do të qeve shtirë për Uranko Strecin. Një fëmiri plot privime, uri dhe ankth për të ardhmen e pasigurt në nëncilësimin si fëmijët e një armiku të popullit. Gjysh ja vdik, me hamë nëna, edhe atyre pasaj mama e shkretë, një spastë, me që donte të më çonte edhe në shkollë të mesme në Korçë, se kishim fare pjesë akoma, nuk t'jena arrestuar të gjithë, ose në qofte t'jena arrestuar që mbetur ato gratë edhe fëmijët, u lapos me një kushërinë tonë, që të rinja ty une të vazhdoj një shkollë në mesme, se shtatë veçaj në varova në Kjavzes, filore në Korçë. Mirë, po që më thanë? Nuk më thanë që u mbush klasa e kja ardhë vëmë për të registruar, jo, i biri reakcionarit nuk pranojsh, nuk qasësh. Nuk më qasë. Atere, mendosi të vinë në Tiranë dhe me kam. Kishë një dy kushërin. Kishë edhe më shumë, po të saj që mendon të mamaja dhe me drejtë që mund të na pranonin, të na strehonin për disa kohë, sa të jenim një mënyrë jetese. Do t'ishin vërtet me fatë pasi në Tiranë të afrëmit do t'i maskonin para në sy dhe, me ndëryrin e tyre, Uranin 15 vjeçar, do t'arinin t'a fusin edhe në punë, si i korjer në Ministrinë e Financave. Unë rinjën e bje me difrashit në sherjarit një spas ka vdekur, mama janë një kushtërirë tjetër. Një kushtërirë prapë me mbjemi frashri, ajo që një vajzë jazër unë ishte mirë në atë kohë, se ajo nuk jeton më, pëllumbesh frashri që vëj. Ajo kishë pasur vlanë të vrarë në Kosovë, e kishë marrë dhe me kështë i partizanë, edhe aty ajo mbeti i vrarë, në mos e pa që i vrarë vetë, si që bani shumë atë. Po, mbeti dëshmora i me fjallë. Edhe kjo, si familje dëshmori, ishte punonte në Ministri e Financave, da t'i kush bashkije sot, da t'yra gjenë. Edhe kjo me që i dhimë se ishim neve, se ishim me shkatrudhvet, lafosim me një drejtorë, se në atë kohë nuk ishte zvëra pune, e shumë një rekomandim ishte. Edhe i tha, që nga të rruaj neve, i tha që kam njërës të mi, i tha, po e me tyre tha është ndarë në burë, i tha se aju ka qënë pjanec, nuk i tha që ishtë në burë. Edhe këta janë jetim tani. E ta futim të djallin, tha për mua, ishte njëra 15 vjeç në atë kohë, si korjerë. Do t'i që aji pranoj. Edhe të shuj që unë fillova korjerë në Ministrinë e Financave të në vitin 51. Do të që në Beharë, se 6 muaj vajtje e punë, përsa në Prozonë, e Morvesh. Ajo ishte vetëmja lidhje me Tiranën, edhe unë ishte vetëmja shpresë që mund të bënim një pashaportizim, si që e në të kohë, që të vendosëshim Tiranë. Që i farë dërmani, ose shpresë për dërmanë. Mirë po që ndodhi, tu pata dhe në qinë vetë gabim si i vogë që ishe, po ajo do ndodhe në mosa herë më vonë, unë në qefi dhe me që më dhane një si shpërblim për punë të mirë, punojnë shumë, që në sabahu, që në ora 8, fillon të ajo 7 e gjithë, ma e më të një 7, dhe e më 4, ma i bicin letës në gjithë Tiranër, shpërndanjë ato edhe Ministri e Financave ishte dirasteri, që ishte mardheni me gjithë të dirasteri të Tiranës. Unë da një nga dha një shpërblim, tëra punë, të ta muar më shumë, ma më dha 1500 lekë, ta më dha në smajmë më të mirë, 1500 në smajmë. Unë da një zhvej, da një shërës i mama, si dërgoj babajt një 500 lekë në Burel. Mirë po, nuk e dërgova këtë me adresën, me atë mandat postin, me adresën, që ishim një adresën e me, që komunikonë me babanë, edhe babaj që në atë konë Burel. Edhe duhet të dini një gjë që në atë kohë nuk vije repartë si u bëmë më vonë regulli, po shkruaj Burg Burel. Unë të një si agjami, do jetë të tërgojnë babajtë se punojnë në ministri. Kujtojë të një pakë shumë më mëndë. Edhe vë atje, dërgonë Uran Kostreci, Ministri e Financeve, dhe mërgjë e jam në punë. Unë ishe hamalë, kërjerë.
Po ama adresa e marsit ishte Fuat Kostreqi Burburel. Baba i shkret bën një letër, ku thot që hambajni vetë kur qini ju ande, rëzojmë që ti që ke hyrë me sre financave, thonë ishe hama dhe të nese. Po si ajo puna, puna që që letër nga hyrë nga bojt, nuk e dërgojnë në adresa ku, ku që ishim zakonish, e dërgojnë me sre financave të. Edhe ajo për fat të keqë letra në xhamllëku e ministrive, si që janë dhe sot, po të keqë vërre, nuk ishte nga marsi, po të ishte nga marsi nga këtej, dhe ishte më mirë, po ishte rastësisht nga dërgusi. Edhe ku hynë në punë, sa të hynë e drejtori aty i asaj sektorit, që aty dërgonë Fuat Kostreqi Burburel, që është Burburel, të thërë ministri. Edhe i ranë të isha unë. I thotë atje portierit, që një mire i qazim që i shkreti në vjesë pasë. Me thotë uram, thotë, ka një letrë, thotë, pa e mori drejtori, thotë, dhe të do në zyrë. Unë i rashën të bo babaj. Vete atje, unë sa vete atje, thotë, ti që baba në burë, thotë, arke një njërë, thotë. Hadi, qërërë, thotë, të ti që i në qanë me ato shkresëve që dërgojërë për Tiranë, dërë dhe vashistën. Ika nga puna, betë më udhve tani, mas 3 ditë dhe policia nga merë, thotë shoni ku të doni, adhe nga qini ardhur, po në Tiran jo. Të dëbuar me dhunë, familja Kostreqi do të merte sërish udhët për të gjetur një stret të qecë. Me ta atin që vijonte të ishte në burg, mundësit ishin të pakta, por do të gjeni një der të hapur në Elbasan, ku edhe atmosfera ishte disi më misore. Atërë dhe të guam vam në Elbasan. Pas ta hyri mamaja në bonifitim, punëtore, krau, u bë një farë regullimin në indortore që ishte kushtëriri buri kushtëriris tonë, a ju e rriti moshën time se ishe e vërë, 15 vjeç, që të hyngje edhe unë punë në bonifitim, edhe punova gjenë në shtatorë, të vitit tjetër, se në dhjetorë, da. Në shtatorë tani që vëmë në shkolla, për fatë të mirë në Elbasan luftë e klasëve tje me butë. Në mënyrë të veçantër, të do të përmënd drejtorë në shkollës Vasil Kamamin, i cili jo vetëm që më pranoj, registrova në normalen e Elbasanit, po nuk pa përmëndi asë një hepu në babajtë. Edhe nuk ndaluan asë të vijet e emri tani, s'pa e them për në një, po edhi fjala, nuk ndalua emrin të vijet në tabullneri, për do tre muaj, e në shkollës e në klasës. Pra asë një loj diskriminimi në Elbasan, baro me shkollën. Ndërka që në vitin e tretë ishe unë, kur u lirua babaj në burgu. A i hyrim 26 dhe dollim 56, se shkollën e mbarovëm 57. Filojmë 53, mbarovëm 57. Dolli babaj. Dolli babaj, po gjendja që e shumë e rëndë ekonomike, vetëm mamaja punonte. Babaj dolli shumë i lodhur, shumë i handakosur, shumë i drobitur. Edhe me veshët i shurduar në hetosia e Korçës, që është në qarë daullet e veshit. Pra, tani unë në punë në thashë, në fillim punova, ku e vajtëm sefte, po pastaj e vajta fillova shkollën. Pra, gjendja që e shumë e rëndë. Ndërko, vëllaj, uritë dhe hyri dhe ju në punë, arsimtarë. Edhe unë mas i mbarova të shkollë, edhe pse kërkova për dre studimi, si që pashtë ditë shokët e mi atje dhe ishte dhe i rria koma, e dije që ishte vështirë, po e bëra, babaj që dalë në burgu, shpresonja se mos më delë të gjëja, nuk më lejo, nuk më nëzorë, po arsim të harë më emruan. Pasionin për letërsin, Uran Kostreqi do të zbulon të shpet, që në vitit e hershme të shkollës, por do të niste e krimtarin e ti sidomos në vitet kur do të punon të si arsimtar në fshatrat e Elbasanit. Mes shumë krijimeve letrare të atyre viteve, ai do të krijonte edhe një poezi e cila do të bëhej shkas që jeta e tij e mëvonshme të kalonte burgjeve të komunizmit. Unë çoku bëj në një gjë dhe fshërozi në mënyrë klandestine, në një gjë që ishte kundër regjimit. Edhe më mend aty ku isha arsimtar vitin e 4-të, se 4 vjet bara. Kishte një poezi po në çik të rënd shumë për atë kohë, shumë të rënd bile për Enver Hoxhën. Edhe ma një fshehur, edhe nuk tje poemë, bile tani së me më dhe fara, bile që më kaluar vite. Por më kujtova një të djelë nuk shkova në Elbasan, se zvinje gjithë një, se s'kishtë edhe para për makinë, po do një t'ishe edhe i vetëm aty, se qishtë 4, 5, 6 arsimtarë tjerë.
edhe po mërshem e atë. Kur hape dera e jashme, edhe unë e futa një liber atë. Ajo që e një magazinjera, qa që e në atë kohë në kooperativa, ajo që e spion. Nese unë do të aprisnja aty se ajo vinte aty se qishte shok një kolegun tim, jo mua, unë s'ti flisje shumë. Se kush më thije do la jashtë, unë kur vim as një minute, dy minuta, shumë nuk e jetë atë poezinë. Edhe unë tani u binda që e mori vetëm aji, se s'ishtë tjetër. Edhe në halli tani se jam i destinuar për të hyrë në burë, pa tjetër dhe që e një rëzicme, a shumë me atë, ti themi, anxhami lëkun, apo vendimin e me njëhershëm, unë isa për të aratisur. Edhe kam vatë në paradecë. Në mbremi në orë 9 natës me që ishen që notari mirë, si që dhe me kë majmënd, ma mori mendja, ma Henry Syri që mund të qanje, djero natë dhe dilin në natën në shëna unë. Nuk që e thënë, më zonë. Më zonë edhe më dërnë marë 15 vjetë. Ishte viti 1961. Për Uran Kostrecin do të niste aty kalvari i vuajtive në burgun e Burelit. Ishte në kulmin e rinisë të ti. Nuk do të rente do të kapte ëndrat e të ndërton të ardhmen, por duhet të mblidhte forcat për të mbjetuar në një burg që ishte ideuar për të shfarosur kundështarët politik. Duhet të mbjetonte për vite e vite me radhë, në të njëjtin burg ku kishte vuajtur edhe baba i tij. 26 kur hap burgu, a herë u hap, babaj ma kështë thënë jesë pas, se unë arita baba ndolli, 56, si thash, unë arrestova mbi 61-in. Më kështë thënë që në hoborin e burgut, sa hynë në portë e madhe hekurt, në kravi djathë, në mur ishte shkruar burgu i Burelit, vendi i çfarosjes armiqve të popullit. Jo vendi i vuajtjes, vendi i çfarosjes. Edhe unë në mënyrë instinktive, ku më kanë çuar atje mbi 63-in, në maj ka qenë, kemi qenë një dy vete në Sol në kampi, se kemi qenë pak kohë në kampi në fillim. Asë të qara ishte në djesë pas të u bërë kancër edhe vdikë. Hoda sytë në i murë, se ishte e mi shfiksua në e thani e babajtë. Ishte bërë me glikjere, po konturët të gjermave të ndaloheshin. Burgu i Burelit, vëndi i qëfarose, sa armiqve të poplit. Edhe vdikën shumë, zonjë. Vdikën shumë. Në mënyrë flagrante e kanë mbytur, ti themi, ta më mbytur, një qeli, për i qalën pa ushim, pa uj, edhe me dru, kanë dhe koqërkotër, që e malë vrionin. Me mbjemi në Golja, nga Dibra, edhe Mihal Beltramenin. Një herës, kanë futur në birutët ndryshme, me dru, pa buk, pa uj, kanë vranë. Pas një javë, 10 ditë, edhe në shpirtë. Të tjerë njërës në tira dhe thana kanë vranë. Të tjerë njërës kanë dekru në birutët e ftota, si të tashë. Shui që kandidat për të vdekur ne ishim gjitha dje, një në ta dhe unë. Po farë zotit jam gjallë, tani po flasë dhe me juve, edhe unë se marvese si ndodhi. Përveç zotit, nuk në ashtë të një. Nga përballja e parë me atë shprehje në mur për Uran Kostrecin, çdo përjetim brenda atij burgu do të lidhej me idenë e vdekjes. E kishin çuar në të njëjtin burg ku më parë kishin mbajtur baban e tij, si për t'i dhënë të qartë mesazhin se në çdo rrethan, brez pas brezi, urrejtja dhe ndëshkimi mbetej në familje. Është mjaft i gjallë e dhimbshëm për shkrimin që ai bën jetës në burgun e Burelit. Kam qenë që ti ndjeshëm shumë në rininë time, po duke të ajo vrajësia dhe ashpërsia e vendit dhe atyre konditeve ajtë vështira, në forcuar në zonjë e nderuar. Vumë një farë koratës, si të thuash, edhe në zëmër, në shpirtë, në pamje, pra u bëm të vrajshdë në halli për të përbaluar atë që duhe përbaluar që i kje e vështirë shumë. Vështirësia në burkë nuk kje vetë më humbje e lirisë që është një madhe shumë edhe është me renda, se mua më shpunë Burel, atyre kur që ishën babaj më parë. Po aty kje një regjim shumë i rendë. Kje një regjim i reptë. Të renda ishën shumë edhe birutësat.
Ato që atje i quheshin, nuk di sepse në që metu një fjallë në italishtje, qela. U thoshin qela, që metu e fjallë. Ishin të ftota, ishin qimento, ishin beton. Për masat ishin dy gjysëm e një gjysëm. Aty në dimër, se të runisht në dimër të futnin, ata që dojnë në ta. Pra të që e ndryshëm, jo bënove në qesmi, jo leopindat jashtë shtrembër, jo, bëton, kishe shumë, shumë gjera për të kapurë, për të gjithë si pretext. Unë për shumë me qeri Mohabeti, gjatë 20 vjetëve të burkë, unë kam bërë 2 vjetë e 8 muaj Birutës, zonjë. Kur them 2 vjetë e 8 muaj Birutës, Birutësa që e tiju që, si që a përmenda, qimento, pajatak, me atak i themin e me dyshert i organ, vetëm një batanije t'i api në orën 9, e t'a heti në orën 5, edhe të të zhjithë t'a joshu, cergë, si për mikë, edhe këpucit jashtë. Po në dimër që marruan i gjithë një së në atë kohë fundin, ishte luftë me vdekjen çdo minutë. Kur di se pse që më vërën e shkurti që i thotë shumë borel. Të dimër që, bindë të borë, ngrinë të akull, tani me në mëndë në Birutës, pa dëshekë, pa jorganë, në një të itin dhe paltë, pa këpucë, në qimento, në atë ditë, 30 ditë, jo një ditë e dyve një javë, po 30 ditë, 30 netë. Shumë janë sëmurë, janë plevitosë, kam dekur në e Birutës. Unë vetë kam kaluar 25 toj atje. Edhe në ato gjysmat, ndoshta edhe më shumë, janë shëruar vetë vetiu, që si jemi shëruar. Po ma thatë ju e mirë, se unë vetë zita them. Vetëm Zoti. Në janë e Birutës, që e luft me vdekja, si shtash, kishte vetëm një mënyrë. Një alternativë që asë ndërmëndë që kam shkuar kur. Po që për fatë keqë disa persona që i dimë, edhe që nuk u edhe faj, i mëshiroj bile, kanë kërkuar operativin që të vinte, po me zëtë ullët, edhe aty dorëzoj, firmoste, si dojnë ata, që të beshe qepaze. E të futin teshat dhe jo danë, jo rani, pasan të zinë Biruca me motivacione se je i smurë. Kjo alternativë, së në ka shkuar më njërë kurë, me thëmë drejtë. Uran Kostreci ndalet shpesh e kujton ngjarjet të dhimbshme që ka përjetuar brenda në qelitë e izolimit. Në 20 vitet e vuajtjes në burgun e Burelit, ai u dënua 32 herë në Birutës me nga 30 ditë izolim. Në një prej këtyre dënimeve ekstreme, ai pa me sytë e tij vdekjen, prej kthetrave të së cilës asaj i vet nuk e di se si ka shpëtuar. Shkurt je vërtet. Duke ecur se kam pasur aftësinë të duroj pa gjumësinë më mirë në të tjertë. Nuk shtrieshe në qimento, se po të ishe shtruar me të gjoja batanije, që e batanije që e kotë. Ishe i dhekur. Unë për fatë të mirë, edhe kam pasur shëndetë më të mirë se ishe dhe më të rinjë, po unë dhe atribuaj Zotit shpëtimin tim. Unë esinja, gjatë i të rënatër. Edhe më kujtohet duke ecur se ishte dy gjysme, si jo përmenda pak më parë, me një gjysmë. Në mënyrë ashtu, si të thua, është pavetdijshme, kishe refleksin që vjegjen e muri rikthejshe. Kjo punë të natë, i që edhe e vështirë dhe për arsye se ishte edhe ushqimi shumë i partë. Gjela që e për supa që jep një që e lëtyrë që së mbante. Por mbaj mend të disa herë duke ecur me zinë gjumi si që të thonë për kali që flenë më këmbë. Edhe për plasje kokën në muri për mëndëshë. Ato dremitje duke ecur si kali, edhe ne një me një qypurine që e qishim gjithë një brëndat, pranishim në Helinë edhe, me një kapak kartoni, duke ndë një nështu galiqë mjatë qypë në orën një, me cashë, u gjerëm dy gjysëm, ishtë një rezedili, edhe jo dremitje mjatë qypë, zëvëndësonte, gjenë farë mënyre, gjenë farë shkalle, pa gjumësine që të mos vdis një. Se njëru pa gjumë farë vdes farë, që mëndër. Një ditë pra një muaj shkurt, ka që në majë mëndë, duke bërë atë ritualin për të shpëtuar mos vdis një, ndjeva në një moment që nuk reci do të më, më bënë këmë dru, realisht dru, nuk mund të qapit që më.
e pas që jeri vdekja. Ma e mëndër kam këthyër sytë në një lambushkër, në një lambë e vogër mbi dere që ishe si sy e verë, si sy djalli, edhe një spartel parë më poshtë. Edhe pas e këtheva sytë se s'kishe tjetër, as një ndihme aty ishe i vdekur. E pas që eri vdekja, se në vdekja në kamë të djenë, po një gjithë e paralizova. Këthej sytë nga pengjereja e zonjë, që ishte e hapur gjithë një, se po të jenë bëllur asfyrësoshe, që një natë të thjellët, në ato netë e dimrit me yje, po shumë e ftohtë, shumë e ftohtë. A që e ftohtë, sa thashtë që nuk po jesi do të më. Jam këthyë në di në pengjereja dhe kam thërën të fjallë, se unë i formullë, në një lutje në formë, formule edhe sot nuk di. Jam thyrë ande dhe kam thënë me një shpirtë që mund të thotë njeriu në një moment aq tragjik. He Zot, në qoftë se është thënë prej teje që unë të vdes sot, unë nuk kam shpëtim. Po në qoftë se nuk ke vendosur ti, unë do shpëtoj. Kaq. Vetëm kaq. Si më thënë, për ta vënë një çikë në dyshim, që dhe më thënë që akoma s'ke vendosë për vdekja ime. Po që ndodhi? Tu dikush më dhe thotë që një mobilizimi i fort i shpirtit njeriu në momentet të vështira, a ju që zbeson, unë më them tjetër gje, unë them, që Zoti, se më herë një si avull, befas mas e 4-5 minutës, një avull që se mara vesh në erdi, se dhja sot asa heve, edhe e ka përdzeva të faza i të vështirë, gje në saba, se nata që e me vështirë. Në mjes, ka në pengjereja në sporteli, lejoj vetëm një njeri, aju, që ishte i pëtëre pakove në shpijen, dhe lejoj në komanda, së s'lejoj njeri, hapi sportelin, edhe ishte ndërka kari që i shkret njës pas, të avokat në shkodrë, a ju që vënë në atë kohë. Tha uranë, tha, jam dërguar në atë burgosit të burelit të pjes, a u dhive gjallë, se me zi e mi dhirë gjallë, tha, me dyshekë në dhomat, edhe me velenza me organë. Se ka qenë, tha, që më rëvesh në rojë, tha, ka qenë, tha, 17 në zero. Pra, në një temperaturë kajtullët, pa roba, pa dyshekë, pa organë, pa këpucë, dhe qimento, unë kam betur gjallë, si të dërgohë. Këj momentet, sa momentet tira, po ajtë vështira të rënda në jetesën time në burkë, më bënë zonjë ndëruarë, që unë të kem një bindje të plotë që ka Zotë në këtë botë, se mua të natë përveç Zotit, nuk më ka shtuar asë një tjetër. Për të na e përforcuar këtë përjetim të rallë e të dhimbshëm, Uran Kostreci sjell edhe këtë sonet që e ka titulluar Enigma e mbijetesës. Enigma e mbijetesës. Në birut dimrit, patesha uritur, na shpëtoi vetëm Zoti pa u ngrirë. Po edhe urrejtja jonë për të kujtë vampirë, se për të kujqve atë dheu vuan të sfilitur. Biruca e ftohtë, frëngjia drila nxirrë, tavani aq pis, e muret lartështitur, dhe përmbi derë ajo llambë dritë në mitur, ndjesinë e varit jepnin e dritëtirë. Në qeli nga ftoma ecnje e nuk unroje, çdo çast atje vërtet vdekja të priste, a cari hidhur kockat cindëriste, te i drilli atëherë nga qelli sytë drejtoje, dhe Zotit na kush ndim atje shpëtoje, ai Zot nuk la gjelatin të na vdiste.